Në zonën e Xarrës në Sarandë do të ndërtohet një nën stacion I ri elektrik. Atje ishte e pranishme këtë të hënë zëvendës kryeministrja, njëherëzi ministrja e infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku për të inspektuar punimet. Ky nën stacion do të furnizojë në të ardhmen të gjithë zonën e Ksamilit. Aty do të ketë kapacitete të shtuara për të siguruar furnizimin me energji elektrike. Ndryshe nga e kaluara me këtë nën stacion të ri, kushtet atmosferike, por edhe shtimi kërkesës për energji elektrike nuk do të jenë më problem për këtë linjë. Që mbaj mend në fillim detyrës time, nata e vitit 3 ishte nata më e ngarkuar dhe ne nisnim që nga dreka e datës 31 në komunikim me OSHE-n për sa I përkiste volumeve. Dhe mbaj mend që volumet e tmeshme të konsideruara në atë kohë shkonin në 21.000 megawatt ose 21 milion kilovator, edhe arrinte pikun dhe bindin gjithë në stacionet kudo në vend. Këtë vit, ose më saktë për referohem vitit kaluar, se këtë vit do shohim, do shta shkojmë edhe më larg, vitin e kaluar nga 15 korriku deri në 15 gusht kemi qenë me 28 milion kilovator në ditë. Janë disa pikat e cilat duhet të sqarojmë pasi ka investime që po bëhen në këto momente dhe kemi marrë dhe masa. Pavarësisht se ne gjatë kësaj jave do të kemi një komunikim publik për të gjitha rajonet e Shqipërisë se çfarë ndodh me masat që kemi marrë për sezon. Ndërkohë Balluku bëri me dije se po punohet edhe për nën stacionin e Akërnisë dhe Piqerasit që do të kontribuojnë në shpërndarjen e energjisë në të gjithë jugun e Shqipërisë.